Shikues të nderuar, mirëmbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Ky është emisioni Alert për ditën e sotme dhe në vijim ne do të flasim për një çështje e cila cënon sigurinë ushqimore. Në vijim të emisioneve të kaluar do të flasim sigurisht për nën produktet e mishit, për një nga ata që cënojnë ndoshta në shumë raste më shumë se të tjerët sigurinë ushqimore. Bëhet fjalë për marketet, të cilat nuk ruajnë në temperaturat e duhura nën produktet e mishit. Ne kemi bërë një vëzhgim në shumë markete në Tiranë, në kryeqytet, në rrjetet ndoshta më të mëdha të marketeve dhe emrat më të njohur, duke mos pasur mundësinë të verifikojmë temperaturat edhe në marketet e lagjeve. Kemi verifikuar me 2 termometra, me rreze lazer dhe me shufër, pra për të matur temperaturat në brendësi të produktit. Sigurisht, përveç një rasti, të gjitha temperaturat e nën produkteve të mishit, sallame, prosciutto, kremviçe e tjerë, kanë rezultuar mbi normat e lejuara. Por se çfarë ndodh në këto raste, do të diskutojmë pas insertit që do ndjekim në këto momente me 2 të ftuarit e emisionit sotëm. Çdo subjekt që prodhon, importon apo tregton me shumicë ose pakicë produktet ushqimore është i detyruar të garantojë sigurinë ushqimore të konsumatorit. Këtë e saktëson faqeqartë ligji numër 9863 për ushqimin. Në neni 22 thuhet se përgjegjësia për higjienën dhe sigurinë e ushqimeve. Operatorët e biznesit ushqimor mbajnë përgjegjësi për çdo dëmtim të shëndetit të njerëzve, të shkaktuar nga konsumi i ushqimit të rezultuar i pasigurt në të gjitha fazat e prodhimit, të përpunimit dhe të shpërndarjes. Ndërsa në neni 23.4 thuhet, operatorët e biznesit ushqimor që përgatisin, përpunojnë, trajtojnë dhe ruajnë në frigorifer ushqimin në mjedise të tregtisë me pakicë, duhet të sigurojnë zbatimin sistematik të kërkesave higjienike të veçanta, të cilat përcaktohen me udhëzim të Ministrit të Bujqësisë. Por sa zbatohet kjo nga rrjeti marketeve e supermarketeve në Shqipëri, emisioni Alert ka verifikuar nga afër temperaturat e nën produkteve të mishit në disa prej rrjeteve të marketeve kryesore në Tiranë, me anë të 2 termometrave, me shufër që futet në produkt dhe mat temperaturën brenda tij, si dhe me rreze lazer që mat temperaturën në sipërfaqe. Verifikuam disa lloje nën produkte mishi, si sallam, kremviçe apo prosciutto, në shumë markete në Tiranë. Megjithëse në etiketat të tyre thuhet qartë se produkti duhet të ruhet maksimumi deri në 6 gradë. Vetëm në një rast ka ndodhur që temperatura të jetë brenda normave. Në të gjitha marketet e tjera, emra të njohur, nuk rezulton e tillë por shënon 8 gradë, 10 apo 12 gradë. Siç e shikoni edhe në këto pamje, këto janë disa prej nën produkteve të mishit, temperaturat e cilave është mbi nivelin e pranueshëm për ushqime të tilla. Ndërkaq, po të vihet re në pjesën e ambalazhit të këtyre produkteve, është e qartë se në çfarë temperaturë duhet të ruhen ato. Në këtë rast janë rrjetet e marketeve që nuk zbatojnë ligjin, cënojnë sigurinë e konsumatorit, duke sjellë jo pak probleme dhe industrisë përpunuese, me produkte që i furnizojnë si në imazh si në kosto financiare. Po çfarë ju ndodh nën produkteve të mishit nëse mbahen në temperatura më të larta se sa e lejuara? Për ruajtjen e produkteve të mishit për një kohë mesatare ose të gjatë, përdoren metodat fizike, kimike dhe biologjike. Në metodat fizike hyn metodat e shfrytëzimit të nxehtësisë, pasterizim ose sterilizim, ose shfrytëzimit të ftohtit, ftohje ose ngrirje. Fal përdorimit të metodave fizike, aktiviteti mikrobiologjik ulet ose ndërpritet. Temperaturat optimale për ruajtjen e sallameve dhe prosciutave janë nga 0 deri në 6 gradë Celsius. Mbajtja e këtyre produkteve mbi këto temperatura, përveç se ndikon në humbjen e karakteristikave të tyre, ndikon negativisht edhe në shëndetin e konsumatorit. Kjo pasi në temperaturat ruajtje 8 deri në 10 gradë, shumë baktere që janë burimi toksiko-infeksioneve, shumë fishohen brenda 4-5 ditëve, duke sjellë edhe helmime ushqimore për konsumatorët. Në rastin konkret, në produktet e mishit e kanë të shënuar në etiketë temperaturën e ruajtjes, si dhe kohën e ruajtjes. Këto të dhëna janë të vlefshëm për sa kohë nuk ndryshohen kushtet e ruajtjes së produktit, që do të thotë, nëse produkti është i ambalazhuar dhe në etiketë thuhet të ruhet 1 deri në 6 gradë Celsius dhe datën përdorimit e kanë pas 2 muajsh, në momentin që ambalazhi hapet apo dëmtohet, koha e ruajtjes nuk mbetet e njëjtë. Gjithashtu, nëse ruhet në temperaturë më të lartë se sa e ka të shënuar po në etiketë, sërish afati i përdorimit bëhet automatikisht më i shkurtër për shkak të rritjes së florës mikrobike.
Por përse ndodh kjo? Një pjesë e marketeve ka të ngjarë që frigoriferit e regjistrojnë në temperaturë tjetër, por sidoqoftë, ata janë të hapur dhe ajri ftohtë përhapet në ambient, duke bërë që produktet të mos arrijnë temperaturën e duhur të ftohjes. Veç kësaj, edhe nga timbushja e frigoriferëve që janë të hapur, nën produktet të mishit nuk arrin të ftohen, megjithse ligji detyron, duke qartë se marketet nuk e kanë primare sigurinë e konsumatorit, aq më pak kur përbën kosto për ta, si në frigorifer të rinj apo dhe të mbyllur. Në këtë rast, përgjegjësia i mbetet Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, si institucioni vetëm që ka për detyrë të detyrojë këto subjekte të garantojnë sigurinë ushqimore të konsumatorit. Jemi kthyer në studio pas këtij materiali të ndjekur dhe para se të prezantoj të ftuar dua të bëj vetëm një sqarim. Kushdo që ka një pretendim të vetëm, pra nga marketet ku janë matur këto temperatura, ku është xhiruar. Ne kemi ruajtur kuponat tatimor, sepse çdo produkt që e kemi dëmtuar, pra që e kemi çarë ambalazhin e tij me termometrin me shtizë, ne e kemi bler dhe sigurisht kemi kuponat tatimor me anë të cilëve pastaj secili mund të verifikojë kamerat e sigurisë së tij. Gjithsesi ky ishte një sqarim vetëm për të mos patur pastaj dyshime se çfarë ndodhi me këto produkte dëmtuara apo në çfarë marketesh janë bërë regjistrimet. Marketet në fakt numri është i madh, janë disa prej marketeve apo rrjeteve më të njohura në Tiranë. Gjithsesi ne jemi munduar që të mos publikojmë emrat për arsye se për sa kohë nuk janë gjithë, mos ketë pastaj diferencime dhe që duken dyshimta. Atëherë unë jam në studio me zotin Alban Zusi, drejtor ekzekutiv i Albanian Food Industry. Mirë se erdhi zoti Zusi. Faleminderit për ftesën. Dhe me profesor Kaplan Sulaj, është nga Fakulteti i Bioteknologjisë dhe Ushqimit në Universitetin Bujqësor Tiranës, doja ta theksoj është profesor i teknologjisë së mishit dhe sigurisë ushqimore. Faleminderit që jeni në alert. Faleminderit. Doja ta nisja me ju, zoti Sulaj. Çfarë ndodh këtyre produkteve në markete kur nuk ruhen temperaturën e duhur? E theksuam që ka një normë ruajtje, pra nga 0 deri në 6 gradë sipas llojit të produktit. Para se të diskutoj pak me insertit që ju shfaqet në ekran, së pari duhet të shpjegoj pak mbi kushtet e ruajtjes së mishit dhe në produkteve të tij. Mishi, ashtu se njohim të gjithë, ne edhe bashkë me konsumatorët e tjerë, është një produkt shumë delikat i cili kërkon kushte shumë të mira të ruajtjes produktit, sepse prishet shpejt, dekompozohet shpejt dhe mund të shkaktojë toksoinfeksionet ushqimore. Në standardet që përcakton legjislacioni i Bashkimit Evropian, po edhe një pjesë e legjislacionit shqiptar është përcaktuar qartë që mishi ruhet vetë në 2 lloj ambientesh, në ambientet e ftohjes për një kohë të shkurtër dhe në ambientet kushte ngrirje për një kohë të gjatë. Në kushtet e ftohjes, ky produkt, mishi freskët dhe në produktet, ruhen sipas standardit në temperaturën 4 deri në 5 gradë Celsius. Ky është standardi. Tani unë vura re tek inserti që në disa etiketa të produkteve kishte luhatje të vlerave të temperaturave të kushteve të ruajtjes nga 0 në 6 në 1 deri në 6. Kjo ha diskutim, sepse kjo ha diskutim, sepse nuk e di se si janë miratuar ato etiketa, sepse nga ana teknike, në etiketa duhet të ketë përputhshmëri me kushtet që përcakton legjislacioni dhe standardi kur miratohet. Dhe aty në etiket duhet të shkruar ruhet në kushte ftohje në temperaturën 4-5 gradë Celsius, ky është standardi. Në rastin e do shkruajmë në temperaturën 0, ne i afrohemi kushteve të ngrirjes. Në rast se temperatura do të rritet mbi temperaturën 5 gradë Celsius, atëherë ne produktet ta ruajmë në kushte të papërshtatshme, i cili pastaj të shkojë drejt proceseve të tjera dekompozuese për shkak të rritjes së ngarkesës bakteriale, për shkak të kushteve të ruajtjes. Vura re që ju me të drejtë ngrini shqetësim që kushtet, ju me sa vura re kishin matur kushtet e ftohjes, jo të ngrirjes. Të ftohjes. Në të gjitha konstatimet që ju keni patur, vura re që vetëm një rast, një ose 2 raste, nëse gabojmë i vetmi rast në temperaturë ka patur kushtet mira ruajtje, tjerat kanë patur probleme. S'mund ta them me plot gojen se në të gjitha supermarketet ka kushte jo të mira të ruajtjes produktit. Shqipëria ka krijuar një rrjet tregtar marketesh me kushte të mira ruajtje, ne i shohim dhe vetë. Problemi më i madh që ekziston në marketet shqiptare dhe në kushtet e ruajtjes së mishit freskët dhe në produkteve ka të bëjë me anën e menaxhimit të infrastrukturës brenda
marketeve, sepse me sa shoh unë, po shikosh banakët e hapur të cilët janë me flukse ajri, me shkëmbime ajri për shkëmbimet e ftohjes, janë të mbushur plot me produkt. Kjo të letë kuptosh janë të mbingarkuar, ato nuk janë në gjendje të ruajnë të arrijnë temperaturën 4-5 gradë Celsius. Mbingarkesa e tepër me produkt sjell që temperaturat mos arrihet, sepse kërkohet më tepër fluks ajri, kërkohet më tepër punë nga pajisja për të arritur temperaturën standarde që ditë 4-5. Prandaj dhe kishim 2 termometra, sepse ai me rrezë lazer vërtet mund të jetë është shumë i saktë, por ai madh vetëm në sipërfaqe. Kështu që prandaj përdorëm 2 edhe atë me shtizë që të jemi edhe korrekt. Disa supermarkete më kanë vënë re dhe me të drejtë janë kusht. Kanë atë banakët e mbyllur, kanë një kapak i cili nuk lejon shkëmbimin e nxehtësisë me mjedisin. Dhe kjo do të kushti më i mirë për të ruajtur mishin dhe në produktet. Por, nga ana tjetër, me mira në kushtet e ruajtjes për supermarketet dhe është krimi i dhomave të ftohjes. Stokët e produkteve, të cilët duhet tregtohen, duhet të rinë dhomat e ftohjes. Është më lehtë për të ruajtur produktin në kushtet në dhomat e ftohjes se sa në banakët. Jo, gjithsesi në banak do rri gjatë ditës. Sado që të ruhet natën. Por jo të mbingarkohen, sepse mbingarkesa do sjellë. Mbingarkesës po ajo që nuk furnizon. Problemi tjetër është e infrastrukturës ose i pajisjes që kanë supermarketet dhe ente tregtare, të cilat mund të jenë të vjetëruara, të cilat janë të pastandardizuara, por nga ana tjetër nuk arrin temperaturën e caktuar, pjesa detektore e temperaturës ose paneli elektrik i cili mat mund të ketë probleme, s'mund të masë temperaturën reale të ambientit ftohës. Këto janë probleme pastaj teknike që me të vërtet pastaj kërkojnë kohë dhe kërkojnë dhe mjetet tjera për të survejuar dhe për të parë se si e situata në gjitha supermarketet. Me zotin Zusi, ju keni qenë përveç se aktualisht drejtori AFI, ju keni qenë dhe zëvendës ministri i bujqësisë, që keni pas edhe në varësinë, domethënë si punë direkte sigurinë ushqimore. Si është raporti i kontrolleve të AKU-s në lidhje me subjektet, me bizneset e vogla, industrinë e mishit, supermarketet ose më saktë si duhet jetë? Kam parasysh që ne kemi bërë këtë matjet vetëm në përmarketet mëdha ku kishim mundësi, që po të mendosh marketet e vogla të lagjeve, është komplet tjetër situatë. Je gazetari shkathi del para gjërave, se në fakt atë doja të thoja, se ne po fokusohemi tek supermarketet dhe po diskutojmë nëse është 4-5 sa që kërkon standardi dhe ne kemi gjetë 8 apo e kemi gjetë 10, dhe ankohemi për këtë, shumë mirë, absolutisht mirë, sepse duhet që publiku të ndërgjegjësohet, duhet që publiku të shkojë të blejë në për ato supermarkete ku rafti ka termometrin, pra normalisht, nuk e di e pasha tjetër kjuve apo jo, por të gjithë banaqet duhet ke një termometr dhe e ka një termometr. Shumica e tyre nuk kanë pasur kur kemi bërë. Unë kam parë në fakt një emision investigativ në Verë, që e kishin një pjesë e marketet, ku kanë monitoruar ata, ku kemi qelluar ne jo. Pra nuk është të tregon. Megjithatë edhe ajo nuk rakordonte. Këtu duhet ketë një presion, domethënë që edhe nga konsumatori. Konsumatori kur blen në një banak frigoriferik, nga ata me qelç, duhet kërkoj të shohë frigoriferin dhe termometrin. Dhe termometri duhet të tregojë temperaturën e brendshme. Por kjo është pjesa luksit, domethënë për konsumatorin shqiptar. Ne kemi problem me supermarketet e vogla, të cilat në orën 9 darkës, në 10 darkës, kur ikin në shtëpi e heqin fare prizën e frigoriferit, e fikin frigoriferin, sepse thënë mos të harxojmë energji elektrike. Pse di këtë dhe pse them këtë? Sepse dikur në përvojën time kam bërë konsulentin e shumë kompanive, shumë sallamerive, shumë fabrikave të qumshtit e tjerë, kur implementonin standardet ISO hasap në për kompani, dhe problemi tyre kryesor ishin kthimet nga supermarketet e vogla, nga këto marketet e vogla që i kemi pra këto 10 metra katror, 20 metra katror, sepse këto fiknin frigoriferin dhe ato shifnin që i njëjti produkt, i njëjti lot mallit që ju kthehej i prishur nga një nga këto dyqanet e vogla, në dyqanet tjera s'kishte dhënë problem. Do ta prekim këtë dëmtimin që i shkaktohet biznesit, në lidhje me kontrollet. Problemi kryesor është ky, që ne nuk e kemi fare nën kontroll këtë pjesë të tregut. Dhe në qoftë se do të fillonte AKU-ja ta ushtronte veprimtarinë e saj mbi bazën e një analize kombëtare të riskut, të cilën duhet ta bëjnë profesor të universitetit,
Normalisht, unë kur kam me qenë se më përmende funksionin e zëvendës ministrit, unë këtë kam kërkuar. Jo pa qëllim. Po, këtë kam kërkuar gjithmonë. Analiza kombëtare, AKU-ja nuk duhet veproj në mënyrë spontane, të shkoj të kontrolloj ku ja thot mendja. Inspektorëve të AKU-s dalin, edhe sot po shkoj me kontrolloj një fabrikë sallamit, pas nesër atje, ose për më keq akoma nuk duhet të krenohet që bëjmë 16.000 inspektime në vit, prej cilave 14.000 janë në pikë doganore, të trau, ku s'ken nga të shkosh. E nuk është inspektim. Ajo është një kontroll rutinor që ti e i detyruar, nuk është inspektim. Inspektim është kur shkon e bën atë punë që ke bërë ti. Ti ke bërë inspektim. Ju keni bërë ekipi, ju i alertit, ju keni bërë inspektim. Ne kishim mundësi të blejmë termometra. Pikërisht pra. Ajo është inspektim. Dhe sot për sot, po të marrësh statistikat e AKU-s dhe të inspektimeve, jo sot, sot unë besoj se gjërat janë disi më mirë se që kanë qenë para ca vitesh, por jërës vërtetës. Por, edhe sot, palërë më që ka qenë para sa vitesh, 80% e inspektimeve janë inspektimet në pikë doganore. Ndërkohë që unë do të thoja se në fakt atje nuk është risku më i madh. Riskun më të madh e kemi te ky këtu, i vogli, nuk kam asgjë me të veçlit, nuk duhet më paragjykoj njëri që të më thojë Albani është për goditur të veçlit, por është fakt që i vogli e heq prizën darkë, e fik frigoriferin ai. Dhe mund të kërkohet nga inspektimet e AKU-s, mund të kërkohet që të ketë edhe regjistër të temperaturës të frigoriferit, pra o me letër ose dikun kompjuterik e tjerë, në mënyrë që të kemi një monitorim. Si që monitorohemi ne, unë termometrit i ka me letër, i ka me atë shiritin që e kontrollon 24 orë. Edhe ai duhet kontrollohet, sepse sidomos ato ndryshimet e temperaturës, ngrohje ftohje, ato pastaj e shkatrojnë edhe më keq produktin. Mua si konsumator, mua më ka qelluar që në 7 mëngjesit, 7:30 frigorifer të fikur në marketet të mëdhaja, rrjete markete shumë të njohura. Kjo kam dalë për të blerë produkte qumshti. Megjithatë, profesor, që konsumatorët ta dinë ose t'jenë të qartë deri diku, çfarë ndodh këtyre produkteve kur nuk ruhen temperaturën e duhur dhe çfarë pasojësh mund të kenë për konsumatorin, për njerëzit kur i konsumojnë? Tani mishi freskët kur futet në ambientet ftohtë ka një ngarkesë normale bakteriale, të cila natyrisht është çdo lloj partije, çdo lloj karkase ose çdo lloj pjesë mekanike karkase, e cila është segmentuar, e cila futet në ambientet e ftohtë ka një ngarkesë normale. Dhe kjo ngarkesë në kushtet e ftohjes frenohet. Kemi një zhvillim produktit të mikroflorës, e cila natyrisht fillon të zhvillohet më ngadalë se po të ishte në temperaturave më të larta, por dhe kushtet e ftohjes duhet kemi parasysh që mishi freskët të ruhet 2 deri në 3 ditë dhe jo më tepër. Për produktet e tjera të përpunuara të mishit, siç është sallami, dhe në produktet e tjera, këto mund të ruhen më gjatë, mund të ruhen edhe me ditë, zakonisht 1 deri në 2 javë, por në kushtet në sallamet e fermentuar, për shembull, të cilët kanë jetëgjatësi më të madhe edhe më gjatë. Ndërvarur sallamet e zier shkojnë edhe të zier, ata që trajtuar termikisht mund të shkojnë dhe më gjatë 3 javë deri në 1 muaj. Por kjo është ndërvarur nga produkti. Prandaj dhe kushtet që përcaktuar dhe afatet e skadencës i referohet produktit, nën produktit, natyrës së tij, procesit teknologjik që ai ka kaluar dhe njëkohësisht kushteve të ruajtjes përcaktohet afati kohor në të cilin ai mund të qëndrojë në banak ose në një enë tregtar. Nëse produkti është bërë mirë, ndjes profesor, nëse një produkt është i bërë mirë, një sallam është i kryer në kushte sterile, mjedisi ku është punuar ka qenë në 12 gradë Celsius, produkti ka qenë i pastër, makineritë e pastra etj, ai mund të shkojë edhe 2 muaj. Jashtë produkteve të zira të sallamit japi një gjatësi edhe 2 muaj. Kjo ka dhe një metodologji të bërjes, sepse sot në Shqipëri ka shumë pak sallamet të kësaj. Por gjithsesi ka një jetë gjatësi të caktuar dhe metodologjia, do të thoja profesor, nuk e di pse se fusni ju në universitet, metodologjinë e përcaktimit të skadencës nuk duhet të jetë më që një prodhues, shefsa ja ka vu prodhuesi tjetër, ja ka vu 1 muaj. Duhet futet pajisja e shkatrimit të stimuluar të produktit, që e rrit temperaturën e tjerë dhe përcakton jetë gjatësinë, shelf life. Jetë gjatësia, shelf life është i përcaktuar, nga teknologjike, pa dhe nga standardet. Çdo produkt ka të përcaktuar, ka parametra
caktuar teknologjik që përcaktojnë pastaj edhe jetëgjatësinë e produktit dhe në teknologjinë e përpunimit të mishit. Unë e kam parë në Itali në laborator, ato kishin një pajisje të veçantë, një dhomë e cila brenda 2-3 ditë që kryen provën mbi jetëgjatësinë dhe të jep në të gjitha fazat e saj. Ndjesën se ju ndërpreva. Kjo është detyrë pastaj e institucioneve të tjera, për shembull të instituteve të referencës, të cilët duhet kryejnë prova edhe mbi jetësinë e produktit, për të parë institucione shkencore, mund të jetë universiteti, mund të jetë Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë, i cili mund ta marrë si iniciativë, qoftë edhe në fushën e kërkimit, për ta stabilizuar më vonë pastaj, për të parë se si është edhe ecuria e jetëgjatësisë produkteve tona shqiptare, fushën e mishit, në produkteve të mishit, por edhe më gjerë sepse një produkt mund t'ja japi vërtet një muaj, por në fakt ai mund mos e ketë as një muaj jetëgjatësinë, ai produkt. Po, ai mund të jetë mish për shkak të kushteve se si bëhet, sepse ai ka një muaj në kushtet, le të themi, një teknologji të përcaktuar nga ne po flasim, ne po presupozojmë që ka ardhur gjithçka në rregull deri tek marketi. Pra që të mos devijojmë se do të humbasim kohën me këtë pjesë. Tani po marrim versionin që produktet janë prodhuar brenda disa kushteve të mira, të cilat janë të përshtatshme për treg, brenda standardeve shqiptare. S'po i referojmë standardeve tjera, po standardeve shqiptare. Dhe tregtohen ose futen në treg dhe gjejnë infrastrukturë të ndryshme. Se që ka një supermarket, si ka ai tjetër, që ka një tregtar, ndryshon kushtet e enti tjetër. Atëherë, po marrim një parti malli ose një parti mishit freskët ose në produkt, i cili vjen me një ngarkesë normale nga prodhuesi, ngarkesë bakteriale normale, e cila pastaj për shkak të kushteve mund të shumëfishohet. Kjo do të thotë që nëse ne mund të kemi një patogjen i cili mund të gjendet në mungesë ose mund në një sasi produkti, për shembull, në një porcion produkti, por po të zmadhohet sasi e produktit, ai ne mund ta gjurmojmë dhe mund ta gjejmë, pavarësisht se laboratori duke kapur, kushtet e tjera, kushtet në temperaturë të rritur bëjnë që qoftë dhe disa qeliza ose qelizat të vetme të një patogjeni të shumëfishohen, të rriten në progresion geometrik, dhe këto të sjellin pastaj edhe çfarë më shkaktojnë mua si konsumator. Tani, nga mishi vjen një mori toksoinfeksiones ushqimore, ne duhet kemi parasysh që infeksionet ushqimore më të shpeshta janë salmonellozat, që mund të vijnë kryesisht nga mishi i shpendëve, në përgjithësi që janë edhe vektorët kryesorë të transmetimit të salmonellozave, mund të vinë edhe nga mishi i gjedhit, mishi i derrit, po edhe specie të tjera të kafshëve. Jo, flas për produktet në market, në produktet e mishit, pra të cilat nuk ruhen të temperaturë. Flet për sallame dhe në produktet tjera. Produktet e përpunuara të mishit. Në produktet e përpunuara të mishit, sallamet janë pak më të mbrojtura vetë si produkte se sa mishi i freskët, sepse kanë kaluar një fazë fermentimi, të cilat natyrisht janë shtuar edhe disa agjentë të tjerë, janë shtuar erzat, janë shtuar edhe nitratët dhe nitritet që janë frenues të mikroflorës dhe bëjnë që të ulin ngarkesën bakteriale dhe incidenca e helmimeve nga sallame dhe në produkte të jetë me ulë se sa jo mishit freskët. Kjo është dhe arsyeja që mishi i freskët nuk ruhet gjatë, por edhe stoket e mishit që kanë për magazinat e mëdha synojnë të përpunojnë dhe të prodhojnë në produktet ose sallamet. Pra, në një farë mënyrë konsumatori është më i mbrojtur me në produktet, kur ato ruhen kushte ftohtë se sa me mishin e freskët. Mishi i freskët ruhet shumë shkurt dhe të kalojë gjithnjë në kushte ngrirje. Çfarë ndodh? Këtë nuk mund ta them me saktësi sepse duhet monitoruar, duhet parë se si është ngarkesa e produkteve që thamë përpara, duhet shikojmë se si çfarë ngarkese kanë bakteriale, duhet të gjurmojmë patogjenët e mundshëm që mund të ndodhen në ushqime dhe pastaj duhet dalim me konkluzion se sa është rreziku. Kush duhet i bëjë këto, zoti Zusi? AKU-ja. Që tek përpunuesi, që tek drejtuesi, kushtet e mbajtjes, frigoriferet, grafiku. Natyrshëm që të gjitha janë detyra funksionale të AKU-s dhe vetëm të AKU-s. Vetmja gjë e cila i jepet AKU-s duhet jetë plani kombëtar i monitorimit, ku t'i thuhet, ky plan kombëtar monitorimit të bëhet nga shkencëtarët, nga studiusit, nga njerëzit pa konflikt interesit, sepse AKU-i është në konflikt interesit në një farë mënyrë ta bëj, përveç se i mungojnë kapacitetet, do të thoja, edhe shkencore tjere, sepse ato janë njerëz
aplikativ, njerëz implementues, ndërsa këtë duhet ta bëjnë njerëz të cilët janë më të lidhur me teorinë dhe që kanë më shumë dhëna statistikore, përpunojnë aparatin statistikor për të parë se ku ndodhin më shumë dështimet, le të themi, në sigurinë ushqimore dhe po ta shohësh vetëm nga një studim i jote, vetëm ty po të vinë të pyesin, rezulton që ne kemi një marrë shumë të lartë të dështimit në siguri ushqimore në supermarkete për shkak të temperaturës. Atëherë kjo duhet futet një komponente, por unë të siguroj që kontrollet apo penalitetet që janë dhënë nëpër supermarkete apo nëpër marketet e vogla etj. Për shkak të mos rritjes në temperaturë janë jashtëzakonisht vogla për të mos thënë të papërfillshme. Për të mos thënë të papërfillshme. Apo ndëshkimet që çdo banak frigoriferik të ketë treguesin e vet, termometrin e vet që tregon temperaturë ambiente dhe unë do të shtoja edhe një tregues tjetër të asaj sondës. Pra përveç temperaturës së ambientit ketë edhe një sondë të vendosur në një produkt në zemrën e produktit që i konsumatori ta shohë që produkti atje brenda e ka arritur temperaturën e duhur në zemrën e produktit. Dhe kur shkojnë 7 mjesit apo 8 mjesit, siç theti tek ai supermarketi i madh, dhe ta shohë që temperatura në zemrën e produktit ka vajtur 16 gradë Celsius, sepse ai nuk zbret dot atë shkollaj kur e ndes frigoriferin, të reagoj edhe konsumatori. Po këto i ka bërë ndonjëherë akuja në djenin tim. Do ta diskutojmë në pjesën e dytë pas një hapësire shumë shkurtër publicitare. Kthehemi pas pak. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit Alert pas hapësirës publicitare dhe siç edhe po flasim për një nga hallkat që cënon sigurinë ushqimore për që janë marketet në Shqipëri. Çështja e kushteve të ruajtjes e temperaturave për nën produktet e mishit po diskutohet në këtë bisedë dhe për ta vazhduar. Pra zoti Zusi po thoshte në pjesën e parë që gjithë përgjegjësia është e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, ndërkohë pak më herët tha që situata është diçka më mirë se çka qenë. A ndjekim një material të shkurtër se si drejtohet Autoriteti Kombëtar i Ushqimit sot dhe kthehemi në studio. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është autoriteti kryesor në Shqipëri që garanton sigurinë ushqimore. AKU është një institucion që zbaton politikat e sigurisë ushqimore, të cilat hartohen nga Ministria e Bujqësisë. Por për të pasur në nivele të larta sigurinë ushqimore, këtë institucioni nevojiten specialistë të zot në nivelin drejtues të cilët e njohin. Por kush e drejton sot? Për të pasur menaxhim risku, më parë duhet të ketë vlerësim e pse jo dhe komunikim. Drejtoria e vlerësimit dhe komunikimit të riskut në AKU prej afro një viti është pa drejtor. Kjo drejtori ka në varësi 4 sektor: atë të informimit të shpejtë dhe mbikëqyrjes së tregut, sektorin e koordinimit ndërinstitucional, sektorin e kërkimit shkencor dhe dokumentacionit dhe atë të marrëdhënieve me publikun e ndërgjegjësimin e konsumatorit, i cili drejtohet nga një vajzë e komanduar përkohësisht në këtë detyrë nga drejtori i shkarkuar para një jave, Agron Hetoja, specialistë e sektorit të pikave të inspektimit kufitar. Drejtoria e menaxhimit të riskut dhe koordinimit të inspektimit, e thënë më thjesht, ajo që ka në përbërje dy sektor të ushqimit me origjinë shtazore dhe jo shtazore, sektorin e mbrojtjes së bimëve dhe inputeve bujqësore dhe sektorin e koordinimit të pikave të inspektimit kufitar. Kjo drejtori prej pak muajsh drejtohet nga zoti Azbia Rapi, i cili për 3 vite ka ndjekur Fakultetin e Gjeologji Miniera. Në faqen ps.al thuhet se ka ndjekur nga viti 89 deri në vitin 92, pra 3 vite, por nuk cilësohet nëse është diplomuar. Ndërkohë që ka një diplomë për administrim biznes në Universitetin e Shkodrës. Ndërkaq drejtori i përgjithshëm i AKU-s, ndryshe kryeinspektori i institucionit që duhet ju garantoj sigurinë ushqimore shqiptarëve, është emëruar pak ditë më parë zoti Robert Lili, deri atë ditë drejtori i OSHE-s në Gjirokastër. Lili është diplomuar në degën e inxhinierisë mekanike, por në portale të ndryshme, por edhe në faqen e tij në Facebook, shkruhet se ka një diplomë si jurist në Universitetin e Tiranës. Zoti Zusi, unë dua një koment nga ju. Dëgjoj, varet se nga çfarë këndvështrimi i shef gjërat. Unë duke qenë se edhe kam marrëdhënie me AKU-n, unë e shoh këtë pjesën e vendeve vakante, e shoh si një përpjekje e viteve të fundit, veçanërisht në kohën kur ishte Niko Peleshi ministër, për ta reformuar AKU-n. Dhe nganjëherë është më mirë ta kesh vakant një vend drejtori se sa të kesh një drejtor të papërgjegjshëm apo të paaftë. Dhe unë
Këtë pjesë e di mirë që disa vende ngelen vakant për shkak se drejtuesit që ishin paaftë për ta bërë atë punë, madje edhe braktisnin detyrën duke marrë edhe raporta 4 mujore për të vazhduar që të mbeteshin drejtues apo shefa sektorësh derisa me shpresën që të largohej ai drejtori i përgjithshëm apo të binte ajo frymë le të themi e rritjes së performancës së AKU-s. Kështu që nga njëri kontekst, pa diskutim, unë kam dëgjuar shumë komente të ngjashme me këtë që ju prisnit, që duke munguar drejtori i kësaj, drejtori i asaj, atëherë si bëhet puna, por unë di edhe tjetër që ato drejtorë shumë më mirë që janë, sepse nuk e bënin punën ose e bënin më keq. Por nga ana tjetër unë bie dakord me ty që duhet ketë një stabilitet. Kam një vretje shumë miqësore për gjithë komunitetin e veterinerëve që nuk e di se pse nuk po reagojnë, pse vazhdojnë të rrinë në gjumë letargjik, kur ky komunitet duhet ishte jashtëzakonisht aktiv, nuk duhet lejonte që të shkatërrohej ky profesion, kjo dije, ky zanat, siç e kanë bërë me rrallë ministrat në këtë vend, sepse ne kemi nevojë për një komunitet jashtëzakonisht fuqishëm të veterinerëve, të cilët të marrin dorë edhe drejtimin e AKU-s, sepse për mua risku më i madh është tek produktet me origjinë shtazore, pastaj të tjera. Ne e dimë që drejtuesi i AKU-s emëron politika. Dhe prandaj vendi vakant që emërohet nga një specialiste e sektorit piku, drejtoria e vlerësimit të riskut, është bosh, ka gati një vit. Por ajo çfarë ka ndodhur sot në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit, pikërisht sot, të cilin nuk patëm kohë ta bëjmë, ta rregullojmë një insert sepse ishte në momentet e fundit, drejtori i AKU-s Tiranës ka dhënë ndërheqjen, i emëruar në atë kohë, pastaj u rregulluan procedurat me statusin e punësit civil nga zoti Hetoja, sot ka dhënë ndërheqjen dhe nga burime shumë të sigurta, drejtori i ri i AKU-s ka mbledhur drejtorët rajonal të 12 qarqeve të AKU-s dhe ndër të tjera, çështjet e punës përditshme. Lajmi i tij ka qenë që brenda një muaji Autoriteti Kombëtar i Ushqimit del nga shërbimi civil, pra nuk do kenë më statusin e tij dhe sigurisht pastaj do luhet me ata inspektorë me stafet që s'kan status si të duan. Dhe ajo çfarë tjetër ju ka thonë ky është që brenda një muaji, pra sapo të ezaurohet çështja e statusit në punësit civil, ju do t'ju shkrijë. Pra do t'ju largoj nga puna dhe i fundit do ikjon. Kjo është absolutisht e sigurt, e kam informacion pak para se të fillonte emisionin. Megjithatë e lëm Autoritetin Kombëtar të Ushqimit se duket sikur unë merrem me të gjithmonë. Kjo nuk është një sinjal shumë i mirë, nëse kjo është e vërtetë, unë nuk dua ta komentoj, por unë e kam dëgjuar edhe më përpara në fakt, nuk e besoj të jetë krejt kështu se nuk e di sa informacion ka drejtori aktual i AKU-s, i emëruar para një jave, por që është edhe e sigurt kjo që ju ka thonë në mbledhje, për këtë nuk kam as pak dyshime. Kjo është e sigurt. Megjithatë kthehemi tek çështja, tek tema e ditës. Ju jeni drejtori ekzekutiv i AFI Alban Food Industry që mbroni interesat e industrisë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka vendosur gjoba të mëdha ndaj industrisë. 20 milionë me lekë vjetra, 30 e tjera. Ndërkohë çështja e cënimit, pra se në këtë rast cënohet edhe industria ushqimore, kur industria e madhe të paktën nga rrjeti i marketeve që cënojnë këto produkte, pra sigurinë tonë si konsumator. A keni ngritur zërin si AFI dhe çfarë reagimesh keni pasur nga institucione, qoftë AKU, qoftë Ministri Bujqësie për këtë problematika, qoftë në raport me gjobat e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit ndaj industrisë, janë antarë të AFI-t, qoftë ndaj problematikave siç janë marketet, pra që po trajtojmë sot. Patjetër që kemi ngritur zërin dhe e them pa pasur asnjë lloj merakut se po nxjerr gjëra konfidenciale, po jo, absolutisht nuk e kam këtë qëllim. Pa diskutim në vendimarrjet që janë bërë edhe për largimit e këtyre drejtorëve të kohëve të fundit, unë besoj se AFI dhe gjithë komuniteti i biznesit ka një pjesë të saj në këtë lloj vendimarrjet, sepse u egzagerua jashtëzakonisht shumë në muajt e fundit, filloi një arrogancë pa asnjë lloj profesionalitetit. Kjo historia e gjobave, në qoftë se ti më lejon unë ta shpjegoj për 1 minutë. Pa diskutim, prandaj e preka sepse është historia më absurde që mund të ekzistojë në mënyrën se si funksionon një administratë publike. E di se çfarë ka ndodhur, e di se pse janë vendosur ato gjobat 10 milionë, 20 milionë. Unë e di, por mirë sa di konsumatorët. Ja ta them unë. Këtu e para 15 vitesh, kur u bë ligji i ushqimit, u tha, do të bëjmë licencime për subjekte të cilat
le t'i konsiderojmë subjektet mëdha, të cilët bëjnë përpunime etj etj, dhe do t'i lëmë pa licencë, pra pa u futur në proces licencimit, por thjesht zbatimi praktikave të higjienës etj etj, bizneset e vogla. Tani, le të gjejmë kriterin, kanë thënë atëherë para 15 vitesh, kush quhet biznes i madh dhe kush quhet biznes i vogël. Për ta thjeshtuar historinë, në atë kohë, para 15 vitesh kanë thënë, bizneset vogla po quajmë gjithë bizneset që i nënshtrohen, që paguajnë taksat pranë pushtetit lokal, pra që i nënshtrohen ligjit për pagesë të taksave të pushtetit lokal. Pra ato që paguishin 100.000 lekëshat në bashki, dikur 200.000 lekëshat në bashki, ishin persona fizik, atëherë po e përdorin këtë lloj kriterit si kriter për të krijuar bashkësinë e bizneseve të vogla. Tani, çfarë ndodh? Në 2019, Ministria e Financave, Parlamenti ndryshoi ligjin dhe tha, edhe ato që paguajnë taksat në pushtetin lokal, që bëjnë xhiro deri në 20 milion lek, do të paguajnë TVSH, pra nuk paguajnë më taksa në pushtet lokal, por do paguajnë TVSH. Dhe këtë bashkësi të madhe që ishin, po themi, 90.000 veta, e zvogloj, e bëri 10.000, 20.000 sa ngelen, dhe 70.000 të tjerë, të cilët përsëri në një farë mënyrë janë biznes i vogël, sa ai që bën 25 milion lek xhiro në vit, ai biznes i vogël është. 25 milion lek xhiro në vit janë 100.000 lek vjetra në ditë. Në qoftë se ai punon 250 ditë, që ai punon më tepër, ai punon 360 ditë, se ato si mbyllin kur dyqanet, ai bën 80.000 lek xhiro në ditë. Tani me 80.000 lek xhiro në ditë, ai ka kalu tek biznesi që pagun taksat në tatime, nuk pagun më në bashki. Tani, në mënyrë më idioteske, këto njerëz thonë, tani ti përderisa s'pagun më taksat në bashki, ti duhet kesh licencë. Duhet i nënshtrohesh procedurat licencimit dhe madje kesh ke ligjin se ka 3 muaj që ti duhet kishe marrë licencë, ne të gjetëm ty pa licencë dhe i vend 10 milion lek gjobë. A i bën 80.000 lek xhiro në ditë, nga këto 80.000 lek xhiro në ditë, po i tepërun 8.000 lek, ajo është i lumtur, me majtë familjen e ti, ky shkon e i thot 10 milion lek gjobë se e të punu pa licencë. Çfarë do të thot me pa licencë? Sepse dikush thot, po mirë, ma le të bëjnë licencë këto që na ushqejnë. S'është një çikëra. Pas ka lidhje me atë punë, sepse për të bërë licencë, çfarë do bëj licencë? Që të marri këtë shishen e paketuar nga rafti edhe të ta japi ty. Për këtë do marri licencë? Se ai që ka një supermarket vogël atje, ç'a bën ai? Ai merr një shishe ujë, një shishe qumë dhe na e shet. Kaç bën ai? Dhe për këtë u dashka me marr licencë për import-eksport. Madje, për tregtime pakicë dhe shumicë, sepse licencat të tilla janë licenca për tregtime shumicë dhe pakicë. Ai në momentin që i merr atë licencë, fare mirë ai shkon në pikë doganore, sjell një kamion me mish. Edhe merru edhe me të pastaj ti, gjej edhe atë, lidhu në mush me gjithë këtë histori. Pra, dhe këto njerëz shkojnë dhe i kërkojnë interpretim Ministrisë Financave, na jepni ju kriterin se kush janë bizneset e vogla. Si mas ligjeve tuja. A e kupton nivelin zero të funksionalitetit, të inteligencës kognitive të këtyre njerëzve. Këto e njerëz pa inteligjencë. Drejtoria e përgjithshme e AKU-s, me gjithë ekspertët më të mirë të këtij vendit në sektorin e sigurisë ushqimore, për të përcaktuar se cili subjekt ka nevojë për licencë për të garantuar sigurinë ushqimore, shkon e pyet Ministrinë e Financave. Kuj duhet i kërkoj licencë dhe kuj s'duhet i kërkoj licencë. A e kupton se sa banale, sa ordinere është, sa e dhimbshme është, domethënë për ne qytetarët e këtij vendi, që kemi në drejtorinë që ne në drejtorinë e përgjithshme njerëz që e mbajnë veten ajka maja e këtij vendit, për të përcaktuar kriteret se kush, cili biznes ka nevojë për licencë, për siguri ushqimore, shkojnë e i kërkojnë Ministrisë Financave. A e kupton sa poshtë kanë rënë ata njerëz? Sa e rëndë është? Mua më duket për mos thënë që më duket sikur ka një kapërcim kompetencë është Inspektoriati të Ushqimit, që operon në AKU. Çështja e marketeve se e lam për një moment, po që Inspektoriati i Ushqimit e ka në objektin e tij të kontrollet zyrtare, që të kontrolloj dokumentacionin, praninë e licencës, nëse ka ose jo, por në ana dokumentare, të shikoj nëse aktiviteti i biznesit përputhet me atë që ai ka të deklaruar në licencë, por nuk e di në mos gaboj, a ka atribut që ai të vendos gjoba 20 milionëshe?
Ligje parashikon. Ligje parashikon në rastet kur cënohet kushtet e sigurisë ushqimore. Në rastet ai ka paguar të vëshe ose jo, apo është klasifikuar biznesi madh apo i vogël, s'është objekti i akus, s'është objekti i Ministrisë Financave dhe hetimit tatimor. Ore, e kupton mekanikisht fare, ti tani, dikur paguje taksat në bashki, po, nuk ta kërkoja licencën. Në 31 mars, që ti nuk i pagun ma taksat në bashki, por i pagun taksat në tatime, unë të du licencë ty. Kjo ka qenë logjika, dhe në qovë se ti ke pasur fatin që të kontrolloheshe mas 3 muajsh nga hyrja në fuqi e ligjit, sepse ato s'kan pas inspektor, atëherë të ka ardhur ralla ty të gjobizin se ke 3 muaj që i punën pa licencë. Dhe 10 milion, minimumi 10 milion. Unë di situata sepse kam pyetur shkonin 300 veta në ditë në AKU për të bërë licencë. 300 kërkesa në ditë, nuk i përbalonin dot, nuk i procesonin dot, 300 kërkesa në ditë. Po për të bërë një licencë, ai që të bëj dokumentacionin e licencës, unë njoh zyra konsulente, e don minimalisht 500.000 lekë. Sepse ai ka për të bërë punët e tij, se do vi, do bëj letra, do bëj dokumenta etj. Pra do të bëj një 500.000 lekë, do të ti marri ai. Po varavingot, poshte, përpjete, hidhu këteje, hidhu andej, për çfarë? Për të shitur 80.000 lekë vjetra në ditë, për të fituar 10.000 lekë. Kjo është absurde. Dhe ato njerëz vazhdonin me stoicizëm. Deri ditën që janë shkarkuar vazhdonin me stoicizëm për të vendosur gjoba 10 milionëshe ndaj njerëzve me një kiosk 2 me 2. Është rëndë shumë. Do kthehemi edhe një herë tek çështja e marketeve në raport me sa na e garantojnë sigurinë ushqimore. E përmendëm e prekën pra pjesën e temperaturave atë çfarë kemi monitoruar, por a duhet ketë edhe një kontroll rigoroz të higjienës, të planet dezinfektimit, pastrimit veglave të punës, frigoriferëve? Kjo është një aspekt tjetër. Produkti është një anë. Ka ana e ngarkesës, kushteve të prodhimit, ruajtjes, transport. Por ajo që produkti mund të kontaminohet edhe në mjediset e ruajtjes, edhe mjediset e transportit dhe të shkarkimit, në çdo hap të manipulimit me produktin. Edhe në rastin kur ai konsiderohet i mbrojtur, kur është i paketuar, ai mund të dëmtohet, mund të çahet. Pra, mënyrat e kontaminimit të produktit, kur nuk respektohen kushtet higjieno-sanitare janë të shumta. Prandaj, standardet e higjienës dhe të kushteve të ruajtjes natyrisht janë vendimtare në sigurinë ushqimore. Është pjesë e autoriteteve të kontrollit dhe të inspektimit që ato të kontrollojnë, të auditojnë dhe të shikojnë nëse plotësojnë kushtet higjieno-sanitare ose jo. Një hap të mirë AKU-ja, domethënë nga ana dokumentare, nuk po flas nga ana funksionale dhe sa efektive janë inspektimet, është hartimi checklistave për natyrën e bizneseve. Kjo është një skem orientuese, është një checklist që inspektorin e LIA lehtëson procesin. Unë kam qenë në takime dhe për mua është një hap i mirë i bërë në këtë drejtim, sepse nga ana tjetër checklista vërtet e orienton inspektorin nga ana profesionale, por nga ana tjetër e ballafaqon edhe me operatorin e biznesit ushqimor, sepse ai në fund do të nënshkruaj nëse ai është dakord me vërtetën e inspektorit ose jo. Ky është një hap i mirë. Pastaj sa profesionistë janë inspektorët për të kryer dhe për të kryer inspektimet, kjo është histori tjetër. Do të ndalemi një moment tek Universiteti Bujqësor, Fakulteti i Veterinarisë, si dhe ai i bioteknologjisë ushqimore. A ju përshtaten si vit sot në raport me kërkesat e sigurisë ushqimore, si universitet, si fakultete? Tani unë dua që të shpjegoj të paktën pjesë duke njohur dhe pjesën e veterinarisë, po paktën në Fakultetin e Bioteknologjisë dhe Ushqimit, ne kemi krijuar kurrikulat, të cilët me anë të tyre në diplomë, domethënë në kryerjen ose në të gjithë kurrikulat e programeve të studimit, bëjnë të mundur që të edukojmë breza studentësh në fushën e teknologjisë ushqimore, cilësisë dhe sigurisë ushqimeve, analizave të ushqimeve, duke plotësuar më së miri me njohuri në aspektin e shkencave të ushqimit dhe të sigurisë ushqimore. Pra, ne i nxjerrim kontingjente, japim shoqërisë brezat të edukuar në këtë drejtim. Sa integrohen ata në pjesën e kontrollit zyrtar të ushqimeve, në pjesën e autokontrollit të bizneseve ushqimore, kjo është histori tjetër, se kjo ka të bëj pak edhe me politikat e strategjitë kombëtare të sigurisë ushqimore, me politikat kombëtare të qeverisë shqiptare, por nga ana tjetër edhe me sjelljen që ka shoqëria shqiptare ndaj të edukuarve në fushën e ushqimit. Nuk tani mos e lëm topin të gjithë
qeverisë dhe autoriteteve, edhe një shoqëri që... Një shoqëri që ndishte me hanxhar inspektorin para disa vitesh, se këto 2-3 vitet e fundit gjërat kanë ndryshuar, po dikur është e vërteta ajo. Inspektori veterinar nuk shkonte dot në përpika therrje sepse ndishte me hanxhare. Sot, për shembull, edhe inspektorët sot, unë një pjesë të tyre kam patur kolegë dhe në shkollë, kam qenë në fakultet, dhe na njëherë më vjen keq kur ata ndjehen në presionin e dy anshëm na njëherë, edhe presionin e pushtetit ekzekutiv, domethënë të piramidës së inspektimit, por nga ana tjetër edhe presion të biznesit. Inspektori shpeshherë ndodhet midis dy zjarreve. Mua më vjen keq nga herë sepse ka dhe specialistë mirë mes tyre shumë patjetër. Atë mund të kërcënohet vendi punës, ai mund të ndodhet ai mund të jetë shumë e mirë profesionalisht, por shpeshherë duhet që të marrë vendime të cilat të njëherë bien ndesh me të dyja anët e presioneve. Dua t'i bëj një pyetje zotit Zusi, me qenë se jemi edhe po ja afrohemi fundit. Në shumë raste, një nën produkt mishi është gjetur nëpër markete i prishur, për arsyet të cilat i përmendëm, qoftë edhe temperaturat, kushtet e ruajtjes e tjerë. Nën produkte tjera qumshti. Përveç faktit që herë edhe nga inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, herë i denoncuar dhe konsumatorë në rrjetet sociale. Puna e instrumentit në këtë rast të AKU-s nuk ka qenë marketi, aty ku është blerë produkti, por direkt prodhuesi. A është normale kjo, apo duhet ndjekur rruga siç duhet, pra hallkat e zinxhirit, sepse e tham që në shumë raste është problemi sigurisë zinxhiri i fundit që është marketi. A duhet pasur kujdes? Dëgjoj. Absolutisht ju jeni krejt i saktë në konstatimin tënd, dhe normalisht puna duhet filloj aty ku gjet. Cili është problemi? Në të njëjtën kohë, subjektit prodhues mund t'i kërkohet një informacion për këtë lot. Në filan supermarket kemi gjetur këtë lot të produktit tënd. Na dërgon një informacion lidhur me këtë lot. Ku e ke tjetër? Dhe çfarë ka ndodhur? Ke pas probleme me këtë lot? Dhe ku e kam tjetër? Që unë shkoj ta marr. Që ta verifikoj. Po, që ta verifikoj. Sepse i njëjti lot produktit në supermarketin ngjitur mund të jetë perfekt. Loti, kush është loti? Data e prodhimit, përgjithsisht shqiptarët përdorin datën e prodhimit si lot. Dhe në qoftë se ky lot në supermarketin tjetër ngjitur apo në 3-4 supermarkete tjera nuk ka problem, atëherë ti s'ke sepse harxhon kohë me fabrikën. Por ky është përdorur si një mjet, si një instrument, le të themi, shorr në duart e disa njerëzve, shpesh herë pa përgjegjshëm, nganjëherë edhe abuzivist, që të shkojmë t'i bim fabrikës atje, sepse atje duke shkundur, duke bërë kontrolle gjasme për gjurmëshmëri, do gjejmë diçka. Çfarë gjurmëshmërie do më bëj? Gjurmëshmëria mbyllet në momentin kur subjekti thotë këtë lot unë e kam edhe këtu, edhe këtu, edhe këtu, ose e kam në magazinën time, në frigoriferin tim, kampionatur, sepse të gjitha fabrikat e mëdha ruajnë kampionaturat produktit aty, dhe nuk ka problem. Atëherë ti merru me supermarketin, sepse tham edhe një herë që problemet, unë kam parë probleme shumë serioze në për fabrika, që ju vinin vetëm nga supermarketi, dhe ato më thonin mua si konsulenti tyre, Alban, ja ku e kam produktin. Është edhe kosto, sepse duhet i tërheqin mbrapsht dhe pa mbaruar afati përdorimit e tjerë. Kjo qasje e AKU-s që sa po gjej një produkt këtu, turret te biznesi atje dhe bën namin e zi, dhe terrorizon biznesin, i man deri në 10 darkës atje nën kontroll me gjitha historirat, është një qasje e gabuar. Ka diçka për shtuar, profesori? Dhe do të thoja unë jo profesionale. Tani, po t'i referohemi aspekteve të gjurmëshmërisë produktit, të mishit freskët dhe në produkteve, kjo pastaj është një labirinth që në Shqipëri zorë si gjendet filli, në kuptimi sepse tregu i mishit është tregu hapur në vend, në më thënë pjesë të mishit mund të tregtohen në çdo cep të Shqipërisë. Flasim për mishin shqiptar, prodhimin e Shqipërisë. Mishin shqiptar dhe mishin tuaj, të dyja, edhe mishin e freskët, edhe të importit. Legjislacion të AKU-s edhe importi quhet i freskët. Jo, më tepër po flet për produktet e përpunuara, të gatuara. Po edhe produktet e përpunuara. Nuk flasim për gjurmëshmërinë, duhet të referohemi mishit freskët si rënd e parë që përdoret pastaj në... Vetëm se jemi në fund, duhet ta mbyllim, jam limite. Prandaj, proceset e gjurmëshmërisë dhe sistemet e gjurmëshmërisë në Shqipëri për mishin dhe në produktet e tij tashmë janë shkryuar një bazë data të dhënash mbi matrikullimin dhe regjistrimin e kafshëve. Natyrisht që problem ngelet lëvizja e kafshëve, por nga ana tjetër lëvizja e produkteve dhe sistemet e trasabilitetit ose të gjurmëshmërisë produkteve. Në fakt, ka fabrikat salami që prodhojnë në produkte dhe ato shpërndajnë në të gjithë
pothuajse të gjithë territori, fabrikat e mëdha këtu ka një gjurmëshmëri nga prodhuesi kryesor ose nga kompania kryesore dhe deri, sepse janë faturat e shitjes, diskutimi granitit dhe shkrynë, në qofë se produkti është gjetur këtu, okej. Ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit alert për ditën e sotme. Shikues të nderuar, ky është fundi i programit. Do t'ju lutesha që çdo denoncim tuaj, çdo problem tuaj ta denonconin në rrjetet tona sociale, në numrin e telefonit, si dhe në faqen tonë të Facebookut, të cilin po e shikonin në ekran. Bashkë do të shihemi të mërkurën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.